Po e quajmë vëllai binjak i Luis Ellit, ky është djaloshin nga Gjakova që ngjason me fenomenin e Big Brother VIP Albania. Aktualisht është personi më i dashur nga të gjithë, pothuajse më i komentuar dhe më viral në rrjetet sociale. Edhe pse është brenda shtëpisë së Big Brother, loja dhe strategjia e tij kanë bërë që Luizi të jetë i adhuruar nga audienca. Dhe çfarë nuk do të ndërlidhet me Luizin, vëmendja është në maksimum. Kështu po ndodh edhe me një 30 vjeçar nga Gjakova, që ka një ngjashmëri fizike me të. Ky është Vetoni. Vetoni ka një tatuazh sikur Luizi. Si dhe gruan e ti ka 10 vite diferencë, ashtu sikur se Luizi me Kjarën, por dyshen sigurisht që i lidhe diçka tjetër, modeli i flokëve.